Kuje, nuk e djali, kuje. Kus e sy? Kus e ti e dhare? Shikoj madhi, unë jam aji që po nuk isha unë, ti nuk e existon. Ha, një sekund, gili. E disa qesha për jo? Unë jam nuk e legenda e pa vdekshme në atakra një. Ti kush mu ti një e dhare që më shketon të shikun me zdrekës mua? Do më njohësh ti mua kush jam apo të përdor mënyrën tjetër? Ore, më mbe mua presion një gjizi ku një shkrep, se me qenë të nga stafon një sot, vetet në kapuqa kur dela, ku makina të zeza, vetet e zeza, me këta më këtë gjese qashe për teta, unë i tem nojzi të rej, prit tuti se marrë nojzi telefon. Po më grizeri të shre, mos ma bej të që punët e nojzi. O nuk e, do dalin në tema apo 5 minuta larkë te jam, po të jërda ty... A, e po mos i tem nojzi të mëse, mos ta që atje punën. Te a qatë dojë gjigan, folë. Dikjo shokën dëshin, a kam bjullu Instagramin e. E, qatë do bëjmë, bashkimi ka fuqim, do nxejnë ajnë perlë në avo. Shoqyë, o ty t'ka fshof në perlë kari. O, dele, në gjivë mutit. Po ti mua për këto emergjensit më me në telefon di mua. Po ti së gjirë një pëqef mua, ti nxirë atë e Aleksandr Fejisaj. I beja ti ti video e kjera e unë isha jashtë teme. Po ti s'ke bërat një dashnore mua ti qështë i dhe plaku ti kur bëm këte ujgjine se që i kemi 50-50 u s'ka mas 0.1%. Po ti e dele në gjimu ti po hajde që do të dhejt ty unë ka zhe arrota bishtin i ka dhe ja më të mua mos me me presion ma se ja që va zhire nojë si zhë hajë që do në zhire në imperi të bukëra i